Greqia dhe Serbia. Do na duhet të ndalim pak më shumë tek linja juaj e jetës, sepse je prej atyre shembujve qysh fillohet nga e para në një vend tjetër. Sa ishte vështirë kjo për juve dhe tregona pak ato momentet kulminante që realisht e formsuan edhe këtë që ju jeni sot. Po shikoni, sepse këto vendet evropiane, Zvicra, Gjermania, diaspora jonë është mjaft e konsoliduar dhe ka qenë edhe një homër që nëse nuk din Zvicër shqip atëherë nuk mundesh me u gjind, kështu duhet domosdoshmërisht. Mirë po është situatë krejt tjetër që dallon shumë edhe për Evropës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Kanadaja, dhe normalisht një vend si që jemi ne, një kom si që jemi ne, jashtëzakonisht të pavrejshëm, si themi në atë centrifugën e vlerave ku gjithë shka do më thënë aty bluhet dhe është jashtëzakonisht e vështirë për të dalë në pa atë çfarë përfaqëson. Dhe unë, kur kam shku atje, normalisht fillimisht është orientimi për shembull në një qytet multimilionsh, do më thonë nëse ti fillon edhe varesh vetëm nga navigacioni, nuk do ta mësosh asnjëherë qytetin. Ka njerë do të me sfidu veten për me mësu qytetin. Edhe tani edhe sjelljet edhe gjithë atë, por ideja ishte unë kur kam shku me themelu misionin e Kosovës, por që do më thonë 2-3 herë dhe kemi shpjegu ku është Kosova, se dishën ku është Kosova, dhe kemi thonë, a edhin ku është Italia, po, dhe i dikon, e Greqia, po, e që aty dikon jenë. Se për shemë se din as Shqipërinë, as këto, shumë prej tyre edhe nuk e di. Edhe ideja ishte që me kryu aleanca, me shoqata, me komunitetet të fuqishme. Unë kam ndërtu një rrjet jashtëzakonisht e mirë me komunitetin hebrej në Kanada. Edhe falë të këti kontakti që kam ndërtu me ta, po jo vetëm me ta dhe me komunitetet e tjera, atëherë kemi arritur me u shpërfaq me, si temi gjatë kohës sa kam qenë në mision, kam marrër 2 letra mirënjohëse, për shembull nga ish-kryeministri Justin Trudeau. Pastaj kemi pasur aktivitetet të cilat janë shpërfaqur në gazetat kryesore kanadeze. Edhe këto kanë qenë, do më thonë, falë një, se kjo diplomacia publike kërkon edhe këtë bashkëpunimin dhe gjetjen e formave, modalitete, mënyrë që me dëpërtu. I vetëm si shqiptar ka qenë jashtëzakonisht e vështirë edhe si misioni i Kosovës ka qenë jashtëzakonisht e vështirë. Megjithatë, konsideroj që ky aspekti njerëzor, aspekti i ndërtimit të miqësisë me njerëz, me institucione, krijimi i besueshmërisë, edhe krijimi një raporti miqësor, gjetja e një forme të komunikimit, gjithmonë do të gjesh dyert hapur, duhet provosh në disa dyert, megjithatë do të gjesh dyert hapur të cilët janë të gatshëm të përkrahen. Quhet sikur edhe vendi mundësive, por realisht është me të vërtetë vendi mundësive apo duhet të trokasësh në secilin derë në mënyrë që ti gjesh këto mundësitë, sepse nuk vin gatshëm fundja. Ne kemi në Kosovë, në përgjithësi edhe në këto vendet tona është një lloj comfort zone, për shembull. Okej, domethënë, nëse ke ambicie, nëse s'ke ambicie, je rahat rrin në shtëpinë e babës ose diçka dhe nuk të nguc askush. Është e vërtet shumë që ajo pjesë e botës është vendi i mundësive, mirë po është edhe vend i cili mund të përfundosh duke qenë pa kul mbi kokë, ose homeless, ç'është po thonë. Për shembull, ata njerëzit pa shtëpi që mund t'i hasësh atje, besoj që nuk mund t'i hasësh nëse i merr në të gjitha qytetet shqiptare, nuk ka shumë sa ka për shembull vetëm në Toronto ose në New York ose në Miami, për shembull. Se për shembull në Miami shkojnë kryesisht sepse është klima jashtëzakonisht më e butë.